gjirokastrën e bukur. U këgjë gjirokastrën. U këgjëja, u sjetë skanalizime gjirokastrën. Pa. Pa ullu me se kemi punë dhe që të nalojtë. Flokët të kemi shumë bukur. Ale. Shumë bukur, vendosë. Gjergji, që kishte logo. Genti logo. Gentian logo. Genti logo, Gentian Genti logo. Na tha, informacionet janë të sakta, të që se nuk bëjmë drugën nga këtu Genta Njëllari dhe Njërokatën se e shu, jo, jo. Se ka që Gjirokastër, Allah, dijet kush është kushëri, kush është gotëthese, që në hale, gotëzaje, kushëri pari, dyta, treta, po këtë një qëfar tjetër. Tha që ka punësuar atë të tjetë, atë farefisin e tjetë. Atër, okay. Se ka shkruajtur Urbona. Ka punësuar kushërin dhe pozicione kyqe. Ore, po si mbahet një punë, se jo, e dip se po e bëjnë këtë emision, për t'ju kundërvën Gent Angjellarit, që po po gjitha rruga tje për tërkuajnë për në. Nuk di, bëheni, nuk di. Që të mbash një kala, oja jep generalve tuar më të besuar, ose kushurin dhe pozicionit kyqe. Pa tjetër më pozicionit dhe ty është njët në vragjike i mbajnë ata. Po jë mos e gjenë armiku dhe... Po jë më të shi, po që shumë kjo punë? Nese unis Genci me të tijen me Demek. Edhe pyetja ti, e ke gjë ti? Po jo, tha. E ke gjë ti këtë? Jo, tha. Ti e ke gjë këtë? Dhe? Jo, pa. Pyeti me drejtori, tha. Pa shikova dhe si, tha. Kushurin, tha. Me gjyshet se që kemi të bëjmë të vi, baba. Pa hebra? Po të kesh gjyshen, kushurira gjyshen direkt, do të që një pambesa, goca, teze, dhe. Pa që një dhe ka kjo? E mërë, kushurin dytë, vajze kot, halës, i pin qaf drejtorit për gjyshen, u qështë kanalizimat e Gent Logos, se pas ka punësuar me Demek të afërmit. Ure këtu thot, vajza e halës, djali tezës. Pra, e, të afërm. Gjyshen e kemi të njëjtë. Jo, e da i thot, ashtu gjyshja kushurire, këtë një nëse? Tani dikush me në Gjirokastër, ose gjithë Gjirokastër duke qeshtë, thot, për që bërëni mu, budale një, për ne një me që i ka të vetët të tërës, po. Dakor, pra, ne nuk po themi gjë, pa tashi Genta Angjellari qohet nga Tirana për të parë që drejtori pas kanë punësuar kushurit e tij, goca teze, halle, daja, xhaja. A, mane, burdë, pak halle ka kjo vlem. Dakor. Tashti si ti dali para fisit ai, që i thonë, po si o kushurit. Po si o një gotë shtej dhe kese punësove. Po si e bërë. Po i qunë halë kese punësove. Po i në djallë gjaj e kese punësove. Ore, që ti jemi sinqerit, unë i pari do të kisha bojë. Po pa tjetër, pa tjetër. Qa kam fis? Pas ka student e ekselente një rëgatra. Me shkoll, pa shkoll. Na plasin pojë. Ma se thuaj këtë fjale na plasin, transmitimës më të shmëndë. Dikush nga Amerika më ka shkruar, je bërsh, si isha bërë nga goja. Goj lëshuar. Jo, goj lëshuar, jo. Se që më kishe thë... Jo, jo, nuk ka sharë, jo se... Je bërë gangster. Jo. Je bërë rrugaq. Jo. Do të gjithë. E, më dhigjë një pak. Përshëndetje Mr. Stopi, ndodhemi në Gjirokastër, ku në redaksin ton kam mbritur një denoncim në lidhje me usjellës kanalizime Gjirokastër. Pikë së pari ne do të ndalemi tek tre të punësuar, ku sipas këtij denoncimi ata janë të afërmit e drejtuesit usjellës kanalizime Gjirokastër, zotit Gentian Logo. Drejtori është Genti? Jo. Të vijë, lavron dikush? Anxhela. Drejtori do të takonin pak. Drejtori është në terren, nuk është në drejtori. Nuk është. Është në një sel. E kuptoj. Ju keni ndonjë lidhje farefisnore me drejtorin? Jo. Sigurt? Sepse kemi informacione. Ju jeni Angela. Po. Po, ju jeni kushurira e dytë e. Jo. Sepse drejtori e ka gjerë në fshat tjetër, unë kam në Gjirokastër. Nuk e lidhje, më thon. Jam bie emër tjetër? Jo, jam bie emër. Ja. Po Mariola Gjemali, shefe burimi njërësore? Kur? Kemi një informacion që ju keni një lidhje me drejtuesin e usjellës kanalizime? Zotin Logo? Ja. Se ke asgjë? Më... Okay. E kam administrator. Këshuri nuk e ke? Ja. Oke, okay, falim të rejtë. Në malë në informacion nga vërë. Një di. Claudio, kush është Claudio? Po si jeni ju Claudio? Ska Claudio këtu? Claudio Lino. Lino, po. Ka të bëj, në jo djerën tese, s'ka të bëj, po. E ka të bëj. Co ishin kushurit? Mos allakatmi, Gent Logo, fetë në telefon me Gent Angjellarin. Pa jo mërë tha shu të largët e gjëra, pas dhe gjërë. E të shi të ludem. Fakti, sëri e vërtet e gjithësaj, për te ironisë tonë, se nuk jemi se i pëjdalim kra Gent Logos me vërtet, është ankesa. E nuk po e caktoj gjinin e atyre që janë ankuar sepse ndoshta në Gjirokastër identifikohen, po janë një dy ekselent që mund të punonin në këtë vend. Merrin ndaj djalë. Edhe që detyrohen të ikin,
Jo vetëm nga Gjirokastra, nuk po punojnë dot as e ka mbushur tha UKG tha me kushuri një hallateze xhaja o çka. Dinjeni. Në lidhje me tre punonjës në ujësielës kanalizime Gjirokastër. Pra Claudio Lino nuk është djali i tetës, e parë punës, Mariola nuk është vajza ime e hallës dhe Angela nuk është fare kushurira ime. E kuptoj. Sa këta dy persona që sapo sot në goj, Mariola. Mariola dhe Claudio janë për te kushurinë të dytë. Keni lidhje fare fisnore edhe thjesht? Unë nuk mund ta quaj lidhje fare fisnore në bazë të kodit të punës një dhe të ligjit të paranalimit. Po, nepotizmi, po. Nepotizmi. Më dhe, i keni apo jo kushurin se s'po e kuptojnë tani? Dhe nuk i kam kushurin jo burë. Dhe dhe që po më puni unë, po ju përgjigjem. Jo, thjesht, jo, bajo për thek, për këtë që thej që i kam kaluar kushurin, apo thjesht nga mbardhënja që është pozitive. Po, në qose gjyshet tona janë kushurin të para, a, e kuptoj. Në qose ne quaj kushurin janë shumë dakord. E kuptoj. Ky ishte drejtori i përgjithshëm qarku Gjirokastrës UKG-s. Ne ujësies kanalizimi Gjirokastrës, pra që përfshin brenda një sër Gjirokastër çka ka ande fshatra, çka qytete, ku diun çka. Tashi kalojmë këtë drejtori i Gjirokastrës, pra ujësiesi të Gjirokastrës, që ka vetëm Gjirokastrën në dorë. Ki populli. Po mirë, edhe ky me kushurin. Jo, jo. Ah, okay. Ja, kjo është tot një borë. Se dëgjoj njëri që thotë që ky ka punësuar të afër me gjyë. Jo! Rajonal. Rajonali, i rajonit. Ka ishte i përgjithshmi. Atëra, jo, rajonali është ai, ky është i vendorit, themi në këtë rast. I Gjirokastrës, mos na ngataro. Zotria, na thanë ne, që s'para vjen në punë shumë. Po si mund të shkoj një tashi, drejtori Gjirokastrës, ujësies që shkoj në punë. Që mund të bëj ai, mo? Defekte ka, jo. Ujë Gjirokastrës kanë, po. Jo. Po pse shkojnë? Ka ujë Gjirokastrës? Po pse shkojnë punë? E pra. Përgjithsisht kanë me burime, me puse, po. E pra, patjetër. Edhe duke qenë se nuk ka shumë ngarkesë në orar punës, punon dhe taksi. Ndër në një lek. E me gjëra Allahu na ke 5000 lek për ta kthyer. Se na morë Gjirokastrës ka pshtit. Ka kavi, më fal. Ishte 5000 lek, dham 30 sa ktheve kusur. Oj. Na ka 5000 lek borxh. Po nuk jala bakshish. Çfarë bakshish? Ishte 5000 lek? I dham 30 dhe po të shikon se të vllajt dhe të bëjë. Ja, bakshish. I leja bakshish. Në fakt u hutua nga telefonata që i bëri Gent Angjëllari. Ndërkohë që po provonim që po na çonte taksi në orar të punës, Gent Angjëllari mori telefon që kota se duan një takim. E mbyty telefonin, bo mori drejtorin e përgjithshëm Gent atë se kishte Gent logon. Ore kanë ardhur atë stopi tha çfarë bëjmë? Kaloja tha një tjetër tha lëre tha ti. Vazhdo rrugën, mos u fshi rrugën. Vazhdo ti vlla. Kalo taksi dhe file. Dini pak. Pas tre përgjegjësve të cilët kishin lidhje farefisnore me drejtuesin e këtij institucioni, ne do të ndalemi tek drejtori rajonal, Ilias Memushi, ku sipas denoncimit thuhet që ky i fundit ka më shumë se 6-7 muaj që është punësuar në këtë institucion, në orarin zyrtar, ai bën një punë të dytë, si taksi, në të zezë. Bravo, si e? Hola. Mi deri në Hakavi atje. Pesë punë atë marrë një qëtë të kemi pa. Që bëhet? Si të dhe më punë. Mirë po mirë është. Ta ka që deri punë. E, po bari. A, po të qëtë da. Do të anë i lekë rapë për femi. Sa do? Bajnë. Mereš me u nešo? Sjel, sjel, sjel. Sjel, sjel. Telefon rá. Mereš me u pune bez zisu. Se nga që kanë në ujnë pa... Kanë në pa të kuhar. Tani ja presin. Mari telefon. U bletanë, qa e mre kja të ti kontratë? Po ti, ke hyrja po për shua për punën ova. Alo. Qa të kam prerë? Ku të kam prerë? Në qa e mre kje kontratë atë? Dhe shohë që këtë ma e qa k***a ka dhe bina. Po aty jo, e lidhe gjë aty ja, që të tham pardi o da që jele palidhu. Po aty jo, në mëna lëtë. Ka tjena ajo që e rritu dhe të puna mo. Po i thasho da ishe sta fërë njeri unë i thasho. Nuk e hejtë do nga sistem në une, ku se sistem ishtë një nga Tirana. Po i thasho ik, po se qa po puni thasho. Sa ti e muri, thasho nuk e telefonit, ja shkoj.
ti e përgjezi që për e tyre. Kimi me i qik rogatja? Rogatja u sesit, unë nuk pati jam përgjezi, e kam e kam e kështa qini. Ja, lem tu. Pra në orën 14:20 atë 30 ishe morën taksin në orarin zyrtar të punës. Tani, digjë. Duke vajtur në Kakavia, po. Nëse klienti vjen dhe të thotë në orën 11, më çon Kakavi, ti nuk është se do i thuash prit deri në 4 që të marrë orarin zyrtar. Po, patjetër, atë është normale. E humbet si klient një herë përgjithmonë. Ashtu, pra, po se kjo është e rëndësishme taksia. Jo Torligu atje hapur. Ç'a bodi? Ndërkohë pra që e kishim marr taksi, sepse ç'a ndodhi? Agenti hynë mori taksi për të vërtetuar që në orarin zyrtar ai punon taksi. Nuk shkon vetë në punës. Ndërkohë gazetari kishte informacion që agenti hyn në taksi dhe e mori telefon për një takim. Ah, çta janë ato të stopit ata të pip edhe kaq. Më pas mori drejtorin e përgjithshëm siç u thash. Tha, le të takojnë atë më, bexhetin. Le të takojnë ik takoni bexhetin. Se bexheti nuk është nis për gjikundin këto më. Bexheti i është prit taksia, është në punë atë ditë. Dijeni pak. Jemi pranë ujësillës kanalizime në Gjirokastër, ora në këto moment është në 14:39 minuta, ne për para gjysmore kemi porositur taksin, drejtorin rajonal, Ilias Memushin, i cili nga ka quar deri në Kakavi, në orarin zyrtar. Gjirokastër ka vetëm ujësillësin e vetë, apo për ndesh? Ka një shku rajonal. Përse i kam dhe? E mëri që veri aqë. Se kam bletë në indorë. Pra, drejtuesi rajonal i ujësillës kanalizimeve Gjirokastër, Ilias Memushi, me sa duket, ra pre e punës të paliqme që a i bën çdo ditë. Alo? Gazetari emisionit Stop, jam Genci Angjellari. Kam një problematik që po ndjek, kam bëritur një problematik në redaksin tonë. Ju jeni në zyrë? Për 10 minuta, 5 minuta, 10 minuta vi aty. Mirë, po të pres tu. Për 10 minuta, 5 minuta, 10 minuta vi aty. Çanta. Alo, valla. Ta mori bërë, ku jemë? Ore, më mori njëna këta gazetarë, më thonë mua gazetarë i në stopi jam më thonë mua. Kemi një problematikë që pëndjekin do të. A të gëjtë e bëgjeti? Okej. Okej. Nese, disë zi përshpatullojnë, në masë me të duhet, në rrugë zyrtare. E dje, dje të pjesë, ja. Jo, këto janë gjëra, po si më në marëm zyrtare në këto? E ke ku shuri këtë se nga shuri jëtë. E këto, prëndër është. Ne vimi verifikoj. Nuk i bezë, nuk i themi gjëra të paqënë. E, po. Ju ku shini? Unë jam për jesi zyrës. Emer? Bexhet Bagjell. Bexhet, qa breva? Ku jemo? Jete puna? Se ka nëja do vide unë anjati, se ka një gazetar ati. Do të folim me ty. Po mërë se vrit me në e zës do kene një që? Jo, po të bëjmë lajmë atat. Të bëjmë lajmë kërë më burë, se s'kejmë bërë një një po. Ilias, qëpa, se nga tha njështë në teren, në teren. Si dukesh? Si që mje. Mirë ka që? Mje. Së është Gendi, po du të tasin pak pas? Së është Gendi. Po, unë bulloj... E, ato në bulloj, për Gjirokastrën. Gjirokastrën. A, për Gjirokastrën kemi problem? Ah, këto rrethe, këto rrethe. Ndo një bërtasim Tirana, Tirana, për në për rrethe bëhet... Jo! Pra, se për bëgjetin thushe që edhe nuk ka shkollë në lartë, ajne e konfirmoj se ishtë dëgjua që kam dhe shkollë të lartë dhe nuk ju imë sa i për mua beti. Lera mërë të shkollë të lartë, a i përpunon taksi i dhjithi dhe shkollë të lartë, për qa i duhet shkollë të lartë me qenë taksist? A, jo, ta i e në falë se dhe që i kuptova, për qenë drejtor duhet shkollë të lartë. Për taksist jo, patenta, patenta duhet. Ta shi, që kjo punë është ndame, është duazume.
nuk ka që duhet shkolla lart, më daluni më. Edhe mund ta kenë dhe pranoj, edhe besoj që e ka. Pse ai taksist ku punon? Pun, po s'ka bajtur fare. Pse thua jam drejtor dhe her pas here bëj taksi? Pse nuk thua jam taksist dhe her pas here bëj drejtori? Jam drejtori Gjirokastrës nisjesit. E, po kjo është më, kjo është e hapur. Atëherë, para ca kohësh kemi transmetuar ku në fakt prokuroria e Korçës filloi hetimet për bashkinë e Bilishtit, e cila shoferi i këtij të kryetarit punonte taksixhi dhe ai në Athinë. Nja dy njerëz tjerë atje shpëndonin nëpër karburant, edhe ku vet kryetari i bashkisë thoshte, "Pa lerat punojnë se gjyna." Po pra po gjyna janë ato që janë papunse, që mund të jenë nxënës ekselence, mund të jenë njerëz që kanë arsimin për kadrës apo çfarë tjetër. Dikush në Gjirokastër tash mund të thotë, "Po ç'a bën?" Po lero vlla të punoj shkretit drejtorit të punoj taksi deri në lek. Po pra po zotrote kur s'ke ujë na shkruan këtu që Gjirokastra u tha për ujë, na shçar tubacioni, s'vin të na lidhin tubacionin. Ë? Ë. Kthehemi pas pak. 067-228-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.